Përshëndetje Shqipe dhe mirë se erdhe të kjo video e re. Mirë se erdhe Shqipe te buta e tret. Kështu që pe vazhdojmë sot butën e tret Shqipe. Vjen shumë mirë që ka pranu, do me thonë të ulonti me bo një video me mu Shqipe. Ja o zemrën ati kingit. Kështu që po vazhdojmë Shqipe me butën e tret. Inshallah nuk ka shumë e zëshme. Edhe më falë shqipët e mija që na shta ku më përdur na i fjoll të keqe në atë video në tjetër. Amo shqipe, ju ku më thonë që kur të bohëm unë e nervëz, atër nuk e di qa fulli, kështu që shqipe vazhde me botën tjetër. Opa, e ndis ka dalë qa je nervëzu. Okej, da me dhonë shqipe, jemi të buta e tretë. Kështu që vazhdojmë. Okej. Qau bomër me mund kështu du me kalu. Okej. E bom checkpointin tjetër. Kështu që okej. Edhe këtu. Kështu që ka dalë. Qështu. Edhe shipe sët dishka kokëm top form. Qërë 11% asë një vdekje, shqipe. Shpresaj që s'kena me bon asë një vdekje, mo. A, që kjo senja. Po të shtym ka. O, bre. Okej, shqipe, do me thonë që kjo senja ka ka po të shtym ka. Mo, bre, po sa keq po të shtym ka, shqipe. Okej. Vesh, ka dalë qështu, shko ma në skenj qështu, edhe, ja pra ku jemi. Tri vdekje e bona shqipe vesh që aty. Parmenoni vetëm ta jesenja, se nga ka shtymi. 14%, o, që mërë po iqë kanë këta? Okej. A, që tu be sa ketë, sa fështirë që tu e kanë bon. Pak shqipe me bo me prik. Na i asi, bjena tje pusht. O, no! Okej. Qështu ka dal, edhe këtu. O! Shqipe nuk po du mu bo nërvoz se tash sa ja kum njës. Okej. Se sare po bo më nërvoz, po ngullëm. Kështu që shqipe ma mirë mës mu gut. Dhe me thonë qështu. Ellen! Okej, o ku shumë mëraj që e ka bo këtë lojën mërë. Okej, mësë o gutë, pëse po gutë është. O, tëtë vdekjo shqipe i bona alo pa janisë, oh my god. Shqyrë mëse. Okej, tash mujna qështu, tash qështu. Të kja tjetra. Edhe këtu, edhe qështu shqipe, okej. Nalu. Qashtu, dhe i sa qëkon kja. Okej, edhe njerë. Dhe i qëtu shqipe jena mirë. Amo ma të tje nuk e di shka bot. Qyre bre, oh my god. Valla shqipe që kja luja është e mirë, amo ku shikon nirvat e buta, dhe me thonë nirvat të këshia shumë, më stalujnë këtë luj se... Okej, ka dalë, mëso gutë, se kush gutët, e dini ju më sta përmeni një qinerë unë. Oh my god! Mëso gutë, që ashtu. Ajde, që tu. Vesh pak shqipe. Nuk e di. A u ka ndosh me kësy që aty a ju. Vesh. Okej, checkpointin tjetër e bom. Kështu që qështu. Qështu. Okej. Se ndoro se shqipe po të mashtruj ke qaja trampolina. Qa onsht, a din që kësem. Po të mashtruj ke kishe ajt mërin ma shpejt. Mësë o gutë, qashtu, bravo. Qo mjekën, bravo.
10 vdekje shqipe deri tash. Inshallah nuk e bëjmë edhe ndaj vdekje tjetër. O, pse, pse po gutosh, o burr? Po qetësoju mërë, pse po gutosh? Ku mos u gut? Oooo, 12 vdekje. Oh my god. Oh, jam, ozër jam e thuj kompiteri, no shqipe, shë shumë të më nervozu që kjo luj. Mos u gut, ka dalës, mos u gut, qështu, qështu, tani qështu, qe. A për shë kur s'pë gut është, ma mirë. Ama unë e pë gutë, më shqipe, edhe për qëton për bëj punën. Ajde, ka dalës, mos u gut. Qështu, edhe një, edhe një, edhe një, bravo. A për shë. Mësë gut, mësë gut, mësë gut, edhe një, edhe një, edhe një, edhe oh my god. Okej, shiba, okej, se ka dhe ma keq. Qashtë, checkpoint i tjetër. Dhe me thonë 37% e kena kry. Mësë gut. Qëtu. O, kështë e ro për pak. Qështu, mësë gut. A përshin një shqipe se kadal kadal shumë ma mirë se shpejt e shpejt, adin? Oke. Nalo, nalo, mësë gut se ki mero, mësë gut se ki mero. E dita shqipe, e dita se. Po mas i e dite pse po gut është bre, bre, bre. Qërë bre. Oke, ajde edhe një. Edhe një qështu, edhe mirë është. Qështu. Edhe një, qështu, qka bona o shipe po mdo, mirë. Se menova që su në kalej, amo mirë është. A për shia sa mirë, e ndis qyrë, po menej, e ndis qyrë sa mirë. O shipe a për shini që prej nervuzës, edhe veti pithom që. Pra, no. Okej. Mësë gut, shumë shqipe kom qab me kry shpejt e shpejt. Ama unë si jom të dit ka dal, e le mo shpejt e shpejt. Oke. Qeshtu po. Qeshtu po më knosh mu Roblox si. Kur pe kry shpejt e shpejt. Qashtu. Oke, 47%. O, që mërë këta po i që kanë. O, sa shpejt, op, edhe njerë, op. Që ta, o, mo, qysh po të shtyn ka. Po duka me prej këto, se me nëva që du të me shku unë, o, nalu. Oke, edhe njerë, edhe nalu. O, s'po nalu të shqipe kjo farë. Oke. Ka dalës, mësë gut. Nalo tash, nalo. Oke. Tash ko me provu shqipe shpejt e shpejt. Qështu, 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 edhe qështu. Edhe një, mësë gut. Se po për mund tësh. Falim diri qumë që. Qërë ma qësh po iq kanë këta? A qështu po duka me këci, unë thash ka u bon, shqipe që po i qënë këta. Oke. Piu, bum. Ajde, mësë gut. Oke. Edhe një. No. Aku 22 vdekje, like, what the hell, bro. 22 vdekje ku. Ua mamo bre, bre. Oke shqipe, ko me mundu me mojt vetin edhe mos me shajt. Se me shajt për një mes ban. Amo njeri kur ta u për atat. Oke, 24 vdekje. O ta u lën ta u vlo. Hin, më kallë të zë, qysh me lujt këtë luj, bre, ku, bre,
Ku zemra jem, jedna bone. O, o, pop, pop, ketero, ajde dhe pak. Mirë është. Edhe njo, edhe njo, edhe jemi në regull. O, i ra shtopit. Shtova. Ok, shive jack, checkpointi tjetër. U ka bo. Qysh më që aty su po më rinj? Qysh më shive që tu su po yp? No way, qysh më që aty su po yp? 29 vdekje. Ajde, ajde. Oh. Oh, nuk e di, oh, njerëz nuk e di pse amo çaty sot e mujt me hy po burr ky far. Çyre më pse? 31 vdekje. E tani po thuni shipe mos u shoj, pa ku mos më shoj 31 vdekje morë aziz. Ah, shqyr mo se thash. Pala un po këcen që aty. Ok. Ajde edhe këtu. Edhe këtu 70% shqipe kena kry. A beshe sami. O, që po iq kan këta. Po iq kan këta. Oh shit. Ok. Ok, që ca jo. Qetësajo e ndisë, oke, qetësajo, qetësajo, se apeshe që, apeshe, si mos bonësh në vëzë, prap ngullësh, prap ngullësh, se jam cu në mund ngullësh, ibe jam cu në mund ngull. A, dhe njo, a, që mërë ku po bjerë më ja, no, ku po bjerë, ku, ku. Okej. Okay. Edhe një, okej. Okay. 79% shqipe, o, oh, gjalla ta, sa shumë vdekje kena bon. Oh my god. Shumë kena bo vdekje shqipe, di. A që ta senët që po shaj në air, shumë po të mashtoj në shqipe që ta senët. Po vallajn, shumë po të mashtoj. A, oh, që mërë po iqë kanë këta. Opa, juhu, pum. Edhe një, pum. 37 vdekje. Like, mori aziz, be. Mori aziz. Masu, o, oh, që, o, oh, që mërë po iqë kanë këta. Ata, në ata. Më falë një shqipe, po dele shajt mja vetë, s'kam qka me bon. Edhe një, oh, ah, okej. Okay. Qka ki mër, qka e te bon kësi zhjurma. Okej. Okay. Oh, oh, okej. Okay. Oh, nuk e dita që iqen që ata bre, no. E qysh me kalu mër burë këtu, qështu, a? Po, po iqen mër këta, qysh kështu? Atër s'ka me tjetër, për po se me kësy edhe në... A, po që u shqipe një koka që i qët, një që nuk i qët. A që shtu kalëzani më ju në të menu se... Oke, okay. Ajde se edhe pak më rinjëm. Edhe pak më rinjëm, qërmër edhe pak më rinjëm. Më se bënd punën në fun. 44 vdekje. Nuk është normale mërë kjo kështu. Nuk është normale o shqipe pale qëfar but vjen. E katër ta. Zoti e din qëfar but ka me orë. E shqyqyr. Qështu, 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 qështu. Edhe finishi. Yes. You beat the game in 14 minuta. Congratulations. You have unlocked world. 4. Shkojmë shipe me butën e katërt.
E u e meritoj be qëtë video me ma bon like, subscribe. Me ma bon like, shu, me di, aaa. Oh, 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 and this to kite, no, no, ok. Oh, që mërë parma. Shka u bon mërë kështu. Që mërë shqipe për më këthejnë këta parma. Ah, po du kam i ik mërë këtive, unë të menu se këta qenë për para, o shqipe. Ok. Unë të menu se këta qenë për para. Op, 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 op. E, jam cova trikën juve. Okej. Najer po dut me po... O, thika. Oh! Këtu ma në gjitë thika, o shqipe, këtu më prej. Opa! O, mo, bre, po duka, o shqipe, bash në atyn. Po duka bash mi a gjitë. Për shemëll që shtu, edhe... O, që ta o doga ca të këshi, bre, ku... Vesh pak checkpointin ta bëj. Okej. Se mas me bon checkpointin, shibe... Më... A, ta që tu po mdo këtë keqon. A, e di ta që diçka ka me orët që aty... Më su gutë. Okej. Aaaa, po duka me kësy... Op! Ja, shipe që tu, me jetë ja u garantoj gji... Bova ki, kom i bon... Aaaa, okej, pështu, va? Adhe njo, adhe njo, o! O, ta e në nën ta. Po, ik mërë, ku. Vesh pak, a mu i piqetu me kësy në gjys. O, përsa u konë të manë gjitë, shqipe. O, pështu, va? O, dhe që tonë be isha la kry. A, zoti, ajre, boft. Zoti ajre bëft. Amo, që tu, për t'i bëjë ndisi ja... O, vesh pak. Ty bësa kesh për qëty në kjo bre në... Opo, ikë mëse këtu ta në gjitë. Okej. Ajde edhe njerë bre, o, edhe njerë bre, please. Edhe njerë bre, oh my god. Pi pres dhe i sa dolin ata shi gjitha dhe shipe tani mujnë ashta me ik. Se për ndryshe. Oh bre. Oh bre ku bre. Oh zot bre. Oh zot një më. Pu bre në. Pu bre që sun pe kaloj. Okej oh. Mu qëtësu pak, qëtësoju pak se si mës qëtësu është. Atër, alo ma keq ki me up. Po se di marë buru në këtu që du të me kalu mërë nënën. 11 vdek e i kumë bon veshë. Qysh mërës unë pe kaloj që tonë. Po qysh amomi mërë me kalu, qërë ajo fladisja po qëtynë të tje. E, mërë e zëtë që qërë mu. Op, op, po qëtym ka. Edhe një, op, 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 op. A, këtu shipe, këtu është puna e fotit. Këtu është puna e fotit. Atashka, po këtu është puna e fotit. Këtu popot e fat mja godit lasirit e ke ungër. O, që mërë këta polivrit kanë. A, taj, a, a, që ta o dogat besat këshi bre, kuku bet qysh pa qëtyn. Paramendoni e shqipe, paramendoni alo buta, alo 23%. Paramendoni ku të shkojmë atë tje. Ma mirë nuk përragoj, shqipe njerë kur gjonë, se
mos pe thaj kompjuterin. Po çka po më shtyn më reç. Punon. O zot, o zot. M'jap durim. M'jap durim, o zot, sa se kum thyn ai sen, o Allah m'jap durim. A be që ta o dugat. Would you like to pre... O, ik be se si jam të dosh motorin, pa qfar motor o ik. Un si jam të dit me bicikl, me grovesh me motor. A, shqyqyr më mërë, aaa. Up! O, e dita që që tu on një kurth. O, e dita se që tu on një kurth. O, ik... Mo bre. Që vesh i be qish po qështyn këta me qëllim. Vesh... Për mi prej këta trampolinat edhe me shku të laseri nalt. Për jo, unë si prej ki për i nalt. A, që mërthejka. Që mërthejka ta. Po sa lot bëjnë me këtu tash. Po, po i që kanë. A, okej. Okay. Shtova shive ma në fund për qatyve. Po që... Vesh pa ka unë shmëra jo. Qështu, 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 qështu. Au, me zërë dola. Që më shqipe me zërë dola. Ju. Edhe njerë, ju. Edhe drethen. Këtu do me thonë, për duka me posë shumë kujdes, shqipe se. Që qështu po. Qështu bon. Okej. Okay. Aaaa, po këtu po duka shpet e shpet me kalu se po të fshin kanë këta. Aaaa, e tash. Qështu, edhe me prit deri sa të vjen. Kjo tjetra, edhe në... A, qëfar luja, po s'ka bon aje i Robluxi. Ta mën shqipe me ti shkatru nirvat. Ta mën me ti prish nirvat. Këtu shipe është po pote në fok. Këtu është punë në fok, o shipe. Ajt, ajt, o dreten. Tja. Po t... Aaaa, 32 vdekje. Po që... Aaaa, dreten... Po që ish më shipe këtu? Qka më rosh? Po që shtu po duka me shku për pjet, edhe dreten... O, mos që aty, au, 37 vdekje, mori aziz, u, ta... A... A fladica në nëmës. Po s'pe di më burun qysh mi i këtive laserave. Që ka mos? O zot i mal, a mi jep durim, o zot mi jep durim, o Allah. Qysh i pe du t'me shku qatje nalt me in të qajo bira. Ka me lënë shipe vesh vetë, si ta kalën e kalën. O, dhe pak, dhe pak. O, maknina. O. No! O, për pak, o. Qërë më drejten laser, po shkën më ja. Ma bre, o, 50 vdekje, i bon a vesh e tu, o, shibe vesh e tu, i bon, jeta, je laserin. O, maknina, o, maknina. Ma bre, ma, ajt ma mirë bjerë atje pusht. O, ma i zbesej që tu që e ka kryj nëj kush me njerë. Shumë që s'ka që tu me kryj nëj kush me njerë. Që më 53 vdekje i bon a vesh e tu. A, shqyqyr mo. A, e bon a checkpointin. Shqyqyr shqip e pështova pi qasoj qetrës. A, ta, e, nënën.
A, më shqipe ketë kur, tha i kanë bon këta senet. Po jo, unë e kaloj prap. Prap e kaloj unë, no, më shty një sa dëni se së më boni mu kur gjon. Op, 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 ah, oh, ah, që tu ko ka mirë, shqipe se këta po qëtyn kanë, qëre? Nuk po t'lin kanë me ro. Ah, se ta kaloj ban jop, që shtu? Okej. Okay. Oh, qështu. Qërëve mu më në gjithi vre lasirin e nuk. O lakaju pak, mos i shko lasirin direkt e aty qështu. Qështu duhet. Ah, qka komër këj komër, qka pi bën këtu. Aha, dhe me thonë shqipe që shtu po duka... Ah... Dhe me thonë po duka të që kjo sen, ja? Ah, mo bre... Gjallët e dy vdikje, shqipe... Hehe... Eh, që shtu po? Që shtu bën? A, qka bo mërë? Gjallat e tri vdekje. A, që më këta po qëtym kanë? Këta po qëtym kanë në shqipe? Pa jo. A, që më po... Pa jo, unë jam aj ku... Unë jam aj mirë se ju në kësi sene. Hehe, op, op. Pukuk, bra, no, sa... Që kja luja ka për shërë. E kanë qitë që t'lujnë me mbonve. Gjallat e 7 vdikje. Qyre mërë ku jetë e shku mërë qyrë. O i kajtë qikë se jam. Hajde edhe pak, edhe pak. O, po iqë kanë këta shkollë të shqipe. Op, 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 edhe një. Se po iqë kanë këta shkollë. Ko as po kalën, rrushet ti po mungën. Alë, o, që më po duka me pritë. O, po duka me pritë shqipe dhe i sa të vjena jo vetë ku. Nalo. Nalo, qështu, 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 nalo tash, oke. Oke, o qështu më ka bon zemra. Gjallet për qinë, 70 vdekje ka janë, në në na. Sikur nubo shqipe, sikur nubjom të lutë. E dije, pranoj. Amo, që ka që dije shqipe, unë me dije njën ta me lujsa. Që s'ka me marrë sot që i bënaj infrak pi qesoj lujës, kur mo në për lujna s'ka me marrë. Që s'thej naj sen sot me që ta lujnat, me që t'lujnë në Roblox, atër... Ma bre, o bre, po safsh... Që mërë sa keq ka ka shqipe njën po shkon a ne, njën po shkon këne. I zep. Aha, ta shpe kuptoj e shqipe, një ka ka ma pusht, një ka ka ma nalt. Shë se po më bëni nërvës. Alo se din ju që ku të bëhë mune nërvës. Ha, qashtu? Ta pres tash këto, gjallët e 4% e kena kry, kështu që të qështu. Bom gati shqipe ku t'jem puna për me shdryp. What the fuck?
ku bash aty në fund na ka shtyn. Po jo, unë që shtu ka me të kalu, a dishti ton. Ish pa unë nol, ti. Që tu ka puna shibe. Që tu ka... A, ku amra i niri. Po jo, edhe pse ish në ju, unë prap ju kalla juve. Okej, okay, edhe njerë. Bum. Okej, okay, nalu, mërë se kesh të ro. Kesh të ro, bash. Pop, drejtën laser. Drejtën... makne. Okej. Okay. Edhe njerë që shtu. Edhe njerë. Makne. O, këti zonë është i pe... Guma, këti zonë bashkë në laser aty. Makne. Ashtu. Hajde edhe një. 70% e kena kry. Jena shumë të fort. Ma, shfar na fok që... Pse po full, pse po anë palidhje? Pse po anë ëndis palidhje? Pse po full se ke të kalu? Po thush jo që... Pa, Gjemile me kem loku me kem loku. Ajde, mësë gut, tash atje nalt. Qëtë nalt, qështu, edhe qëtu. Edhe. Shka po thot mërë me shenj qëtu. Unë ka qitë pi këtu poshtë. No way. Ka qitë pi aty poshtë o shive ku menova se më qeta prap prej. Ypë mërë që aty. A që kja s'ka ka shumë zërë. Qysh mërë s'ka ka shumë zërë e si e të mund me kalu. Se kesh të këput gishtin, ka dalë. Shive kesh të këput gishtin. Kesh të këput gishtin pi nërvozë. Një qimë dekje, që më shqipe 50 dekje vesh me një ven, e i kumbo. Okej, pse më që shtu? Ka dal, okej. Ka dal, më sokut, që shtu, okej. Pse vesh shqipe bash... Mun po më qilejnë që si lojna pseve shqipe bashkë me mba mu nërvas. Nuk e di pse, mëso gutë, se bashkë që tu po bishë gjithë. Pa jo, unë e kom e shku qëtë. Qka kom bon, po duka me këcy aty mërë në unën e. Ku as po kalon, rëshjeti po munga. Alo ke qënë jam zemë më pëndon. O, më i dashni, ajde. E kalova shë që që ku ina. Për min që ta o dogat. E tash o shive që shonca teorike s'ko me kalu. E tash që s'ko shonca teorike me kalu këtu. Piu. Kush ju thot që s'ka shumë sa? Kush po ju thot? Ese mërë mësë falë mërë, ese 50... maka... Maka ik frizurën o shqipe, maka ik krevin. Seni, unë edhe thikën edhe kanë dush, unë e seni. Ip më otë i djonë, shkaj... Shka mërë s'po bënë me ip? Ese mërë, shkaj e të bënë këtu? Ku ma në gjiti bashkë në fund. Që mërë që ajo vajzë asunot të hypë gjynojt. Shalla s'ma në gjatë. E bom checkpointin tjetër. Ti ka ngullë spilcat në bëllë. Po ik qka po... Ka po rrish aty bashkë të...
Au, shipe 90 vdekje. Kjo nuk besoj që ka ndull dikur më parë, po vesh tashot e ndull. Oh, që mërë vek. Au, au, që tuk ka zërë, ba, no. Që tuk ka zërë, se po ish kanë këta. Au, oh, mërë shipe ku. O, oh, ma shpejt së uek, o, oh, ma shpejt së uek. Oh, hau, sa shpejt po ikën. Që më shqipa lo, pa i mrena, po i qën. Oh. Ja, që tu, se po të riu në dej nesën saba, që tu e sun pe kryu. Son normale shqipe kja. Nuk ka normale kja. Po ik më qyr. O mo bre. Pasha zoti në shipe. Nuk e di. A muj me kry që ton. A jo. O më su dërza. O funi ashtë. Funi ashtë. Më su dërza. Ti ja del. Ti ja del se ki vet besim. Më su dërza. Më su dërzo, se ti ja del. Se ti ja del, më su dërzo. A përshini shipe se kom vetë besim të mal. Ku zemra. O, sa po gëzuhum që shtu ku po pështoj. Po, e qysh me dol mëra nejna qka spolon këta. Po duka me in shipe aty pa problem iq. Apo. Qysh be njerës, po këtu s'po t'lin ka as me i. Kovë që më ku rosh. Gjoth kjo grup nuk rosh. 95 vdekje. 95 vdekje. Këta vdekje s'ka ndullas. Imbre mrena. Qërë e fungni e shqipe kohën shtë atja, jeni të e po fungni na jo. Apo mdo këtë son fungni iq. Po, ba shqipe, po pasha zotin, si jam të di qysh me inq aty. A, mërë burë. Po qysh me inq, mërë aty mrena. O, që kështë e inq për parë. Ata kosha, no. A, shqyqyr mo. A, e tash se. Tash me... A, la sira kokën këta. Ungull. Oh my god, la sira kokën. Se dita o shipe. Pse për më bëndi nervos. Hop! Në fund rosh, no way. Oh, ka me kryu i që pa unall. Oh, kryu e ka da se si e ti për shpet. Oh, me biciklet. Ja ka shkel 210. Kur e kva t'i shkis koshnica, ja ki shkel dhe buta. Masu gut. Qera ba nonën. Oh, i që ka me nall tash. Au që... O që të cëjo, o shqipe se mus ma ninu me kum kry shumë shtira kum kry alomat këshia e su pi kry që ta. Po... O... Ku që na bëhune... Mësë o gut e pak... Mësë o gut... O, be që kjo senja s'po duka me prejk. Se po qëtym që kjo të dogi. Qka mu ka bon. Ka mos kanë vun që si të doga. Kos po kalon rrushe ti po mungon. Alo ke që njom zemra mu po mdon. O oh, maj dashni.
Që është i vetë që sa i thëjnë, që sa i thëjnë, plët senet mira me pos, dhe me thonë, vesh një sen i kesh më konë, ketë mira, unë shkoj e kopi bashkë, unë ma e kiqe. Që? Të në jo rruga nina, unë shkoj drejtën... A, që qështu kom qëpën? A, o, për këtu për duka më konë godja një farë profi më shive. Ta provaj qështu më s'po bënë. A, që qështu po? Qështu po pik? Ik më se këtë ta ngullë në bëllë, thotë se. Ah, edhe që tu ka me lasira. Po unë e që shë një vetin, shipe mui mja dollë. Uf, për pak. Unë e që shë një vetin, ka me nejtë din sa ba që tu, edhe që unë ka me kry. Oh, mo, bre, po qyre me gjitha ta këshyre. Oh, po, au, ajde edhe njerë, edhe njerë. Qka me bombe, shipe, qka me bombe, këshyrbe gjellat të lasira, be bur, kush i ka qit. Ma, 130 vdekje, para me noni 50 vdekje i kun bombe vesh me një vend. Po më doko që që këni në është ma qil. Ma qil, për farë ma qil më rik. No, lim. Ajde. Okej, okay, qëtësaju, provoj apet, nuk po bon. E provoj më shipe pionash. Me ku po në dzenë bashkë, ku ma keqë. Qysh be, s'ka shonca be, 140 vdekje mi bon. Shonca be, shipe s'ka. Oh, ma knemër, oh, qka bon, me po man mi dis mërqyr. Man mi dis mërqyr, qka bon, nëse sa e kalova. Oh my god. Qyre be, shipe sa e kalova, kum shku on, ashtu kum se me shku në mi dis. Ota, Allah ser, gjithë t'kum pos i vogël, ku jom kon, gjithë mund t'kum pos qef t'kum bli, kur mos kom e t'bli, se që që ka jetë mbo. Që ishë mërë që aty kënë funë edhe su ne kalova? A, po, të shipe. What? Oh, my god, no. Ajde ben dis, ajde ben kalzaju shipeve që mund. Okej. Dhe provaj edhe njerë shqip. Teta, e lasiri në nonët. A din be shqipe pasha zotin sa është e mbonër vës që kjoj lasiri. I din nuk e kin një. Shko ma nina. Shko ma nina vet. 200 vdekje shqipe, marja ziz. Pop dhe ja ku është. Dhe ja ku është Kingu. Mbas 150.000 rosteve të vdekura, ja ku e kalën bro King. Kështu që shipe që kjo ke pjesa Robluxi. Do me thonë që kjo ke video për sot. Shpesoj se kom ju pëlqy kejtve. Mos harroni, bëma një like, bëma një subscribe. Kallën e zilën. Zot ju rujt kejtve, respekti dhe dashni. Lënë një komenta me vazhdu dhe botën e 5 dhe 6 edhe shijon video të tjera.